Unë jam Genci Fuga, prej vitesh kam përdorur EcoSoft sistem, sepse më utilitarja ishte që të siguroja ujë të pastër dhe të pijshëm, jo vetëm për vete, po për gjithë familjen time. Dhe të hiqja dorë nga blerja e bidonave. Me thënë të drejtën, kohët e fundit kam ndruar banesë dhe një ndër dhuratat, po themi, që lashë në shtëpinë e vjetër ishte pikërisht sistemi dhe abonimi i EcoSoft. Tani më duhet që ta instaloj në shtëpinë e re për të vazhduar traditën e mirë të përdorimit të këtij uji, që vërtet mund të them ka përmirësuar jetën e përditshme, jo vetëm time, po edhe të familjes time. E rekomandoj jo vetëm që ju lehtëson nga bidonat, por garanton një ujë të pastër, të pijshëm.